A janë nisë tash nështë, a? Po që soja me i bërë Sa presiona ti ku më unë vetë që të mrena që janë. Një ma shumë, ma pak s'ka rëndësi. Po s'pajtohet Në ale. Zvicër si jemi nga. Olten, Olten. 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 Hajde pak. Olten. Edhe 15.000 like njerëz. E bojnë 300.000. Olten, a dal live? Po sa Si ti bona pse po atë 14 pikëshin që më do të shkoj. A jo, lej sabin, a dal live 3-5 orë. Më shumë. Dej 5 Ma një bota, pak do tek, të shkoj live. 300 ka. Unë e di që ka mund t'i bjerë një feme. Dire nuk tregon të qetësojnë të. produktin. Qysh? Jo, pro një feme Dire tregon nuk të rrugën. qetësohen. Prej ti herë. Ta shoh Ose ti po që shoh. sot kjo bjonde. Si që të nuk është. Do s'po pa ka o kusha më për 2 minuta më Unë shi. thash për mi u qetësu për zotën, për mi Le pa po. Do, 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 please. Fal, pa doshe, pa doshe, më fal. Pafshim. Le të shohim ku jenë qa vende. Kejtë e din kë kofja ma e madhe këtë në kënet. Po është këta me tonë. Dhe që ku është shumë e thjesht, këtë e ka dush në Olten. Po ti ki filma këtu për audiencë, bën, o birë. Për audiencë i bën. Po, Ka po, mur për po, audiencë. ta shohim. Një orë i kam larg këta unë tani. 45 minuta. Ti sabi po të pret, o birë. O A bande jenë sabi Syri, po a jenë Syri o balli? Në Olten, në Olten. Ah, okej. Një orë njësë. Shko, Zvicra, a në Zvicër a që una ky vend, jo? Po, për Për sot. Allah, Zvicër, të straj, po straj në arone, më rëmë. Olten, Zvicër. Me sene. Po, a mund është me u zhyt dy pluma për mu, Marinje? Jo, më jo se s'm ka i bën zhanre, veç me e pa. Ua. Ka, po, E tregon lokacionin, bravo që. E mora Që vesh. po o pret, hajde bandet me të gitë si peshkun. E mora vesh o kusha, e mora vesh. E ti ves mi atlete më në tokë qështu. Ta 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 ta. Bra. Stop. Dy minuta i kam. Po mirë, më shok, ti ke dy minuta shkruj banditët, jo mu. Në ta kem qërë. X-Men, qa bra? Bo me plas në i sheve tash në live, a disa në rritë të audiencë. Qa nuk ndodhë arën? Inshallah, për zotë më, unë kom qef kësha, ma rej, ka i kush isha njerëzit. Dhe unë. Po të përshabë. Jo, pa njerëzit pa, s'ka nevojë me do. Po të pa. Ah, rrjedhë dy orë, a, mos ik man, a, tut. Jo, më jo, veç deshe me pa ku amor, kjo djalë tamam edhe, s'ka pse rri jashtë, s'ka i shko kush. Unë se thash do të vi. Po, ka ne, a me din kulla 4 orë jashtë, i thamon. Ku është ai o çuna? Okej, a e tregoj këtu. S'ka ka një Mos shaj, baldeton se janë rregullu, mos shaj, janë rregullu. Ti je rregullu me banditit, a unë e banditit motrën pedheshi. Po qa Po, pa pse që në s'ke zezë keta, po, që i pa besi e. Sa Se ka një këti banditit se lidh familjen këti mirë qi banditit. Po Ti ti rregullu më në banditin, familjen ta qifsha. Ta qifsha gruan, Ej, follow e kjo vetën. familjen ta qifsha. Dhe djalë. Po pse po ti qira opet këti Sa e punë këtë gjë, sa fytyrë ka kjo rëpsim apo? Fute balliu. Jo valloj se futa se kom po, se ish pren. Mos e foto për këtë çdo ndrika Pa se kom shak afet. Se i kna pos do keq kuptimin, na nuk shohim, veç na prit. Sa shumë ndrejt shumë Ky afet. ataman, ky ataman pjedh motrë, se ky edhe s'ka që të moshaj, se e shoh. Pa i rëpshim, ai veç të moshaj do ai rëpshim. Ej, mos e shoh djalin tash, ma blok. Ky Ky s'do, dhe e shoh unë. Shove kur ke këtë, mos e shoj më. Unë e shoh ja shi fisin në brazër, po s'du mu shoh në Mos e shoj më, vëlla, burrat nuk shojnë kur tik njëri pi lojve. Jo, e shoh vallën synë e shoh prapë. Sa të shkoj dhe në banjo, 2200 veta, shpëndaj me pak 2300 të shkoj dhe në banjo. Thash të vi, o qia. Pak 2300 Donar, ta e kish shkua, Donar. Shpëndajni pak lajmin shkoj dhe në banjo. Po Shkoj zoti s'ka ta kallzova ku jam, mos rri jashtë atë shkoj të nga një kurrë Shkoj telefoni. do të banjo pa 2500 veta unë vëlla. O vëlla, nuk shkoj do të banjo pa 2500 veta. po. Ma në jenë Zvicër, pa në Dubai, po, vetëm jenë drejtë. Nuk shkoj dot. Share, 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 të shkoj në banjo unë dot. 2500 veta. Shkoj në banjo për shpërndani pak lajmin. S'ka lezet më, po du me pa 2500 veta. Sa po, figurë publike banja e më bish. E kom banjën Louis Vuitton. Qa flini ju? Me 2 2200 veta, po du me po pas 2500 e pa banjën teme. E kom me pas shqyra. Ajo ta do.